Socialistët në Tiranë, Durrës, Shkodër dhe Kukës zgjedhin sot delegatët e Kongresit të 19 marsit. Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama votoi që në mëngjes në njësinë administrative Dajt, ku do të zgjidhen 3 delegatë. Rama tha se ky është një moment transformimi për Partisë Socialiste, që synon rritjen e cilësisë dhe një reformim rrënjësor të strukturave të saj. Unë jam krenar për Partinë Socialiste, ne jemi krenar për Partinë Socialiste dhe shfrytëzoj rastin që të bëj thirrje të gjithë atyre që duan të shikojnë një orë më parë rezultatet e reformave tona që ti bashkohen Partisë Socialiste, sepse është e vetmja fuqi që siguron ecjen e Shqipërisë në drejtimin e dur dhe që ka kapacitetet morale, intelektuale dhe politike për të transformuar Shqipërinë përmes reformash që tjerët jo ngurruan, po as guxuan ti marrin përsipër qoftë edhe parimisht. Lëre më pastaj që ti vën në jetë. Ndërkohë deputeti Ervin Bushati që po ndjek votimin, tha se procesi po zhvillohet në mënyrë transparente. Në njësi numër 8, që përfaqësohet për Partinë Socialiste, dalin 10 delegat, 5 vajza dhe 5 djem, nga 20 kandidat. Ne kemi pasur një shtim të antarësisë, fakt dyfishim në njësi numër 8. Dhe kjo bën që procesi të jetë shumë i rigjeneruar, të kemi një antarësi më të re, më entuziaste dhe që në orët e para ka filluar dhe ka një fluks më të vërtet shumë të kënaqshëm njerëzve.